Pasyra e shtypit të kësaj të martë, datës 14 mars 2023, fillon me gazetën shqiptare. Titulli kryesor i saj, i shortaku i vëllait të Ramës në rjetin që zhvati miliarda euro me mashtrime. Investigimi i birë në Tirana, kryeqyteti i skemave mashtruse të investimeve. Call center të lidhur me ish politikan, tre kompani prone ish ortaku të Olsi Ramës, si u zhvatën bi 235.000 persona, miliarda euro të humbura në faqen 5. Gjoba 3.6 milion euro, punojësit e bira Tirana, Edi Rama priste shiriti në fabrik tani në lë rrugve. Administratori, penalizimi pa drejt nga tatimet. Arben Malaj, instrument që mund të keq përdoret në luftën tregtare sjell vështirësi për biznesin në faqen 4. Opinionet e ditës sotme nga Mehmet Elezi, drama e fshehur te asociacioni në faqen 20. Në faqen 21 nga Ola Zama, taksa tona për një grusht të pasurish. Vjoj më tej, dinamika e ngjarjes, masakra në Don Bosco me një të vrarë dhe 5 të plagosur, dy autorët u ofruan në këmbë deri te lokali në faqen 6 deri në faqen 9. Xhezair Zaganjori shkruan homazh për Heinz Schwarz, mikun e shqiptarëve dhe politikanin e CDU-s në faqen 20. Parlamenti Evropian rezolut kritike e presione ndaj medias. Dokumenti Parlamentit Evropian, kryeministri sillet si disiplinues i gazetarve, amnistia fiskale papajtueshme me normat e bashkimit Evropian në faqen 3. Takimi. Berisha Meta, kok më kok, për 14 majnë, shumicën e këshiltarve bashkjak i merë opozita në faqen 2. Vjoj me titujt kryesor të gazetës Panorama. Flasin punojnësit, gjob 3.6 milion euro, bira Tirana e pa drejtë. Ish ministri i financave i Partisë Socialiste Alban Musa e shprehet për News 24 se një gjob kaq e madh ndaj një prodhuesi vendas mund të shihet edhe si instrument që mund të keq përdoret në luftën tregtare. Falimentimi i sforcuar i kompanive prodhuese do zëvendësoj prodhimin vendas me importet. Të mbështesësh importuesit qoftë edhe indirekt edhe aq më keq nëpërmjet gjobave të rënda ndaj prodhuesve vendas është politika ekonomike më e keqe që mund të ndiqet. Për më shumë nga faqja 4 deri në faqen 7. Akuzat e Berishës shkarkoi Artan Lamen se nuk firmosi për portin e Durrësit. Rama merr 820.000 metër katror për t'u bërë si sheik i Dubait në faqen 9. Vjoj më tej. Call center të lidhura me Olsin, vëllain e Ramës. Birnë mashtruan 235.000 persona, ju zhvatën miliarda euro. Investigimi, tri kompani të lidhura me biznesmenin Amant Josifi, këshiltari Gjaçkës, ish partner biznesi vllajt të kryeministit. Për më shumë në faqen 2. Projekt rezoluta, Parlamenti Evropian, shqetësim presioni i Ramës ndaj medias me rolin e disiplinuesit në faqen 3. La Republika, në 5 vitet e para të mbretërimit të Ramës, ikën 260.000 shqiptarë në faqen 10. Hetimi, antetatin e Don Bosco, në shënjestër 5 persona të Fation Muratit nga faqja 14 dhe në faqen 15. Një dosje nga periudha e shokut veri. Këtu më poshtërojnë letra nga Burgu e Kadria Zbiut për enverin pas arestimit. Dokumenti kuptova se procesi i spionve devioj në faqen 18 dhe në faqen 19. Opinojët e ditës sot me gazetën Panorama, fillimisht nga mentor Nazarko, Basha para derës në faqen 21. Homazh për Heinz Schwarz nga Xhezair Zaganjori në faqen 20. Kartolinat e munguara sociale të 8 marsit për gratë e fshatit tim nga Eva Sinanaj në faqen 21. Pasyra e shtypit do të vijoj tani me titujt kryesor të gazetës Fjala. Vendimi në KQZ. A do të regjistrohet Partia Demokratike në zgjedhje? Komisioni Shtetror Zgjedhor do të vendosë sot për regjistrimin ose jo të Partisë Demokratike në zgjedhje. Shpresa është më e madhe nga grupimi Basha Alibea, ndërsa rithemelimi i përfaqësuar nga Sali Berisha është thuajse e pa interesuar pasi po përqendrohet në koalicionin me Ilir Meta. Për më shumë në faqen 2. Në kryet gazetës Fjala, deklarata Berisha, Lamen e hoqën sepse nuk firmosi për portin e Durrësit në faqen 4. Kosovë hapi i dytë thirrje për marrëveshje në takimin e Orit Kurti Vučić në faqen 5.
Në faqen 3, rajoni, stabilizim, asocimi, Borel dhe Varhelli, 2 dit në Tiran në faqen 3 pra. Zgjedhjet vendore. Rama konfirmon Veliajn 10 projektet e reja për Tiranë. 2 muaj para zgjedhjeve vendore, Erion Veliaj zgjollit prezantonte strategjinë e Tiranës për 5 vjetet e ardhshme, duke shënuar politikisht dhe hapi në fushatës elektorale të Partisë Socialiste për kryeqytetin. Prania e kryeministit Edi Rama ishte për treguar mbështetjen dhe punën në ekip të shumicës në faqen 3. Po ashtu, sot do të keni dhe suplementin Fjala History, Aleksandër Gjuvani, shkencëtari që i dha aq shumë gjuhës dhe pedagogjisë shqipe. Ameriko Vespucci, eksploruesi me profesion uzurpator, nga faqja 9 deri në faqen 12. Pijoj me titujt e gazetës Standard. Meta takon Berishën, aleance jashtëzakonshme, më 15 maj shumica e kryetarëve do u përkas opozitës. Koalicion opozitar që të merron rilindjen, sot zbardhet skema, në faqen 3. Paralajmërimi për Edi Ramën, porti i Durrësit dhe pasaportat e arta, eurodeputeti David McAllister, Bashkimi Evropian po ju monitoron në faqen 2. Afera me dorë qeveritare, gjashka thëritet në SPAK dhe mba 2 orë shpjegime për privatizimin e pronave të ushtrisë në faqen 5. Birn, call center të lidhura me ish politikan investigimi, si u mashtruan në mbi 235.000 persona miliarda euro të zhvatura. Ngjarja, eksploziv demokratit në Ungrejt të Lezhës, metalia i dyshime për hakmare politike në faqen 10. Silva Caka, 14 maj, është një mundësi e artë për ta bërë Tiranën të jetueshme në faqen 5. Ngjarja në Don Bosco, Fation Murataj, në arest Shtëpie, policia nuk e gjen në banes pas masakrës në faqen 7. Prezanton kandidatin në Belçë, Berisha duhet të alargojmë sa më parë këtë qeveri, po na ikin të rinë nga vendi, në faqen 4 të gazetës Standard. Amnisti dhe pasaportat e arta, Parlamenti Evropian harton një nga projekt rezolutat më të ashpra ndaj Shqipërisë në faqen 2. Oert Bylykbashi, Partia Demokratike denoncon skemën e blerjes votës në vaun e Dejës, po përdoret ndihma sociale në faqen 4. Bedint Këlliqi, Velia i mblodhi për 8 vjet 764 milion euro taksa, më shumë se gjysmën i shpenzoi për qejfe në faqen 2. Vjoj me titujt e gazetës Tema. Fati i Partisë Demokratike sërish në dorë të Celibashit. Sot vendoset përfundimisht nëse demokratët do të regjistrohen për zgjedhjet e 14 majit, për më shumë në faqen 4 dhe 5. Parlamenti Evropian harton projekt rezolutë kritike ndaj Shqipërisë, kritikon qeverinë për amnistinë fiskale dhe pasaportat e arta dhe kërkon hapjen e dosjeve të komunizmit në faqen 3. Rëfimi i nënës së një prej vajzave që humbi jetën në aksidentin e frikshëm tek Tegu, Erisilda ndëronte të bëj yll televizionin në faqen 6 dhe në faqen 7. Dëshmia e rrallë e gruas së legjendës së futbollit shqiptar Panajot Pano, si i shkonin vajzat e reja dhe e prisnin pas tërvitjes kur vinte në shtëpi, faqen 10 dhe 11. Pse u linçua kandidati i PD zyrtare për Tiranën ende pa u zyrtarizuar në faqen 5? Ishte fukarak, ishte 6 muaj pa larë Tiranë. Historia e trisht e banakjeres ju vra në Tiranë në faqen 6. Po ashtu, sot do të keni dhe rubrikën e përditshme satirike, antena brenda familjes, muli shqetësuar se shtetë bashkuar e bashkimi Europian duhet të heqin TikTokun doktorit. Editoriali për sot firmoset nga Mero Baze dhe titullohet çfarë fshihet pas mungesës vendimit për të refuzuar Berishën si kryetar i PD-s në faqen 8. 3 Bangladeshas rrokullisin turizmin nga Llogaraja në faqen 8 dhe 9 shkrimi i Kristo Mërtirit. Dhe në faqen 9 nga Frokçupi, pse nuk ulem në një lokal ku nuk njoh. Vijojmë tani me titull kryesor të gazetës koeditore. Kurti thot se janë duke u shqirtuar modelet europiane për komunitetet jo shumicë. Pritjet ndryshme në prag të takimit të 18 marsit në Ohër.
5 ditë para takimit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se këshilltarët e tij dhe disa nga ministrat janë duke shqyrtuar modelet që përdoren në vendet e Bashkimit Evropian për trajtimin e komuniteteve jo shumicë. Nga partitë opozitare, PDK-ja vazhdon ta konsideroj të dëmshëm propozimin evropian, ndërsa AAK-ja e mbështet atë me thirrjen për kujdes në disa nga pikat e saj. Vet Kurti është zotuar se nuk do të bëj kompromis me kushtetueshmërinë, ligjshmërinë, barazinë dhe funksionimin e shtetit. Raporton Valbona Bytyqin, faqen e parë vjuar në atë të dytë. Foto e ditës. Në përvjetorin e tretë të pandemisë COVID-19, virusi ende po përhapet dhe numri të vdekurve ka mbërritur në afro 7 milionë në barë botën. Organizata Botërore e Shëndetësisë e quajti për herë të parë shpërthimin një pandemi më 11 mars 2020 dhe ndonëse shumica e njerëzve kanë filluar jetën normale, falë imunitet krijuar, ajo nuk është gati të thotë se urgjenca ka përfunduar. APK-ja përgjenshtron qeverinë, vjet u mbollën 277.000 fidan dhe jo 1 milion, shifra të ndryshme për pyllëzimet gjatë vitit 2022. Raporton Sania Jusufi në faqen e parë vjuar në të tretë. Everything dominues në Oscar me mesazhe lirie dhe besimi në art në faqen 14. Asociacioni parakushti Vučićit për normalizimin e marrëdhënieve në faqen 2. Opozita kundër rritjes tarifave të energjisë në faqen 3, subvencionimet 2-6 akuzuar pranojnë fajsi në faqen 3, mesazhi i tifozëve bosnjak për Kosovën vlerësohet skandaloz nga serbët në faqen 19 gazetës Koha Ditore. Vjoj me titull kryesor të gazetës Koha e Shkupit. Kosova dhe Serbia për paqe në orë, a do të ketë edhe një marrëveshje të orit në Ballkan? Pritshmëri të larta para takimit të orit me Kurtit dhe Vučićit. Diplomatët perëndimor bëjnë thirrje të arrihet përparim në takimin e marsit me Kurtit dhe Vučićit. Sërish, qyteti i kulturës nuk është shqiptar në faqen 6. Në rubrikën Globi, serbi që inspiroi trazirat në Kapitol në faqen 8, Lifestyle, pse po lindin kaq pak foshnjë në Europën Jugore në faqen 17. Në rubrikën Aktuale, azi e re për autostradën Tetov-Prizren në faqen 5 të gazetës Koha. Në kryet saj, më shumë angazhim në luftën kundër korrupsionit, faqen 2, subvencionet paguajnë borxhet në faqen 4, analiza procesi i paqes në lindjen e mesme në faqen 10. Po ashtu, sot do të keni dhe Koha për speciale nga faqja 12 deri në faqen 15 me titull kryesor Fantazma e Stalinit që ende ndjek Rusinë. Në fundit gazetë për sot është Panorama Sport. Da Silva, partizani më i madhë, përmbysim vllaznin. Fantazisti brazilian do të bëjmë të pamundurën për të shkuar në gjysmën finale. Derbi si asnjë ndeshje tjetër. Beiraçe është më i vështiri në faqen 2. Kupa, Kuksi, Teuta, Hallaçi vinë që nga Londra për triumfin në faqen 6. Presidenti Idrizi shkund flamurtari nuk e pres Dinamon, në rrezikojnë të gjithë në faqen 8. Elbasani të paret për ditën e verës, Stojku u nxitua Pogradeci në faqen 10. Tirana Sali projektohet si zëvendës i Bekajt. Portieri Kastrioti në orbitën e kampionëve ja pes armët për të arritur titull. Nga kombëtarja Uzuni dhe Seferi në superform ja plani Kuqezi në faqen 11. Në qendër të vëmendjes, prag ndeshjet e Champions League-s mbrëmjes sot me Interi në provën e zjarrit, Inzaghi dhe Çala fitojnë. Për më shumë në faqen 14 deri në 15. Nga Seria A, barazim me Salernitanën, Milani nuk ndez, Ochoa i bëhet ankth në faqen 14. Juventus, goli i Rabiot për çan italian duhej anulluar në faqen 15. Liga e Kampioneve habint agenda Liverpooli për turizëm në Madrid në faqen 16 dhe në faqen 17. Speciale. Amerikan dhe Sheik, kush janë pronarët e rinj të futbollit nga faqja 12 dhe në faqen 13. Mirë pra, këto ishte titujt kryesor të ditës sotme, me njëherë fjalën kolegës Romina Braho.